salmi 10. O Zot, pse qëndron kaq larg? Pse fshihesh në kohë fatkeqësish? I pabesi me kryelartësinë e ti, ndjek me dhunë të mjerin. Por ata do të kapen nga vetë kurthet që ata kanë kurdisur. Sepse i pabesi mburret me dëshirat e shpirtit të ti, bekon grabiqarin dhe përbuz Zotin. I pabesi me arrogancën e fytyrës e ti, nuk e kërkon Zotin. Tër mendimet e ti janë, Perëndia nuk ekziston. Rrugët e ti lulëzojnë në çdo kohë, gjykimet e tua për të janë shumë të larta, larg kuptimit të tyre nga ana e ti. A i përqesh gjithë armiqtë e ti. A i thot në zemrën e ti, mua askush nuk më tund dot kur, nuk do të më ndodh kur as ndonjë e keqe. Goja e ti është plot mallkime, hile dhe mashtrime, në gjuhën e ti ka ligësi dhe pa udhësi. A i ri në pritë, në fshatra, vret të pafajshmi në vëndet të fshehta, sytë e ti përgojojnë fatkeqin. A i ri në pritë në vëndet të fshehta, si luani në strofkën e ti. Ri në pritë për të kapur të mjerin, a i rëmben të mjerin duke e të requr në rjetën e ti. A i ri i strukur dhe i mbledhur dhe fatzint në poshten para forcës e ti. A i thot në zëmërën e ti, Perëndia haron, fshefi tyren e ti nuk do të asho kur. Qohu, o Zot, o Perëndin, grije dorën tënde, mos i harro të mjerën. Pse i pabesi për çmon Perëndin? A i thot në zëmërën e ti, ti nuk do t'i kërkosh llogari. Por ti e ke parë, sepse ti vëren me kujdes ligësin dhe pikëllimin për ta larë më pas me dorën tënde. Fatkeqi i ka shpresa tek ti, o Perëndi, ti a i që ndihmon jetimin. Thyeja kravën të pabesit dhe të ligut, në rast se ti do të kërkosh ligësin e ti, nuk do t'a gjesh më. Zoti është mbret për jetë. Kombet janë zhdukur nga toka e ti. O Zot, ti dëgjon dëshirën e njerëzve të përulur, ti e fortëson zemrën e tyre. Veshët e tu janë të vëmendshëm për t'i dhënë të drejtë jetimit dhe të pikëlluarit, me qëllim që njeriu i krijuar nga Dheu të mos kallë më të merr.